Mirëmëngjesi dhe faleminderit për prezencën e juaj. I nderuari zotri Synjak, i nderuari zotri Maragos, të nderuar të pranishëm, sot kemi kënaqësinë të nënshkruajmë marrëveshjen e re financiare mes Republikës së Kosovës dhe Bashkimit Evropian për programin vjetor IPA 2022. Brenda një periudhe shumë të shkurtër, kjo është marrëveshja e tretë me radhë që po nënshkruajmë në kuadër të programeve vjetore IPA 3. Kanë kaluar vetëm 6 muaj që nga shtatori vitit të kaluar, kur ka hyrë në fuqi marrëveshja kornizë për IPA 3, që i mundëson krijimin e kornizës së përgjithshme ligjore për zbatimin e fondeve të IPA 3 në Kosovë, dhe ne tashmë veç kemi arritur marrëveshjen financiare për 3 vitet e para. Deri tani, kanë hyrë në fuqi 2 marrëveshje për IPA 3, njëra për programin IPA 2021 dhe tjetra për programin IPA 2023. Kjo e fundit orientuar në mbështetjen e sektorit të energjisë. Javën e kaluar, ne pranuam pagesën e parë nga Bashkimi Evropian në buxhetin ton për IPA 2023, e datë në nivelin 67.5 milion eurove, që përbën 90% të shumës së totale prej 75 milion eurove. Po ashtu, projektet e IPA 2021 tani janë në fazën kontraktuale nga zyra Bashkimit Evropian dhe partnerët zbatues për ato. Besojmë dhe presim zbatim të shpejt dhe të suksesshëm të tyre me qëllim që të kemi përfitim si në zhvillimin ekonomik, fuqizimin e administratës publike dhe përmirësimin e infrastrukturës për qytetarët. Ndërkaq me nënshkrimin dhe hyrjen e fuqi të marrëveshjes për IPA 2022, Kosova po përfiton në 62.25 milion euro nga Bashkimi Evropian, të cilat do të zbatojë një sër projektesh, sikurse përkraja për profesionet e lira në Kosovë, instrumenti për afrimit me standardet e Bashkimit Evropian, përkraja për mjedisin dhe energjinë e gjelbërt, eficienca energjisë, ekonomia qarkore dhe menaxhimin beturinave, ujrat e zeza, zhvillimi përgjithshëm, socioekonomik, si dhe përkraja për kthimin dhe integrimin e komuniteteve. Përveç fondeve të ofruara nga Bashkimi Evropian, projektet do të bashkëfinancohen edhe nga buxheti jon në vlerë prej 4.7 milionë eurove dhe po ashtu do të sjellin financime nga partnerë të tjerë bilateral në masën e 24.88 milionë eurove. Pra gjithsej, kjo marrëveshje mundëson zbatim të fondeve në vlerë prej 91.83 milionë eurove. Tani presim që marrëveshja të procedohet sa më shpejt dhe të hyjë në fuqi, në mënyrë që realizimi projekteve të fillojë më njëherë. Për fund, njëherë me lënë të theksoj se është kënaqësi që po përmbyllim brenda një kohe kaq të shkurt tri marrëveshje për programet IPA, që prafërsisht i bie se pothuajse gjysma e fondeve të dedikuara nga IPA 3 tashmë janë zotuar për vendin tonë. Kjo është një tregues që bashkëpunëtorët dhe partnerët tonë ndërkombëtar kanë besimin që Kosova ka kapacitet që me sukses të zbatojë këto projekte. Presim kurorizim suksesshëm të mëtejm të secilit për tyre në javët dhe muajt në vijim, veçanërisht me aplikimet që kemi përgatitur edhe në kuadër të instrumenteve tjera, siç është edhe korniza e investimeve për Ballkanin Perëndimor. Pas kësaj ceremonie, në kuadër të takimit vjetor të radhës të Komitetit të Përbashkët Monitorues për IPA, bashkë me delegacionin që ka ardhur nga Brukseli dhe me zyrën e Bashkimit Evropian këtu në Prishtinë, do të kemi rastin që për më shumë se 3 orë gjysmë të diskutojmë për procesin e përgjithshëm dhe progresin e përgjithshëm të vendit në kuadër të përfitimit të fondeve të IPA-s, si dhe rreth sfidave që kemi pas e kemi, si dhe mundësive për të përfituar nga fondet e ardhshme. Ju faleminderit shumë për vëmendjen dhe shfrytëzoj rastin të falenderoj Bashkimin Evropian për mbështetjen e vazhdueshme që ka dhënë vendi tonë. Faleminderit edhe një herë. Well, thank you. Good morning. Dear Deputy Prime Minister Bislimi, dear partners, dear colleagues, partnerët, të nduar kolegët, të nduar përfaqësues të medias. Më vjen mirë që jam këtu sot për të qenë dëshmitar në shkrimin e marrëveshjes financiare për IPA 2022 programit, pra IPA 2022, së bashku me zëvendës kryeministrin e Kosovës,
Besik Beslimi, si që pra mendajt, disa para disa muajsh, kemi nëshuar një kornizë marveshje për, dhe disa muaj më parë kemi nëshuar marveshjen për mbështetje financiare për energjin, për që Kosovat balafëshme me probleme me energji. Sot jemi dëshmitar të mbështetje, të nëshkime të më paku e të re, në rrugën e sa evropiane, që 15 vjetë instrumenti i asistencë para andarësimit ofrohet për Kosovën e shumë se si ndikon në zhvillimin e Kosovës në bazë ditore. Për më shumë se një program që është më shumë se 62.5 milion e që është program i vitit 2022 BE-ja jo vetëm që mbetet ofru se me madhe asistencë financiare në Kosovë, por më rëndësishme është një partner strategik dhe mik i Kosovës. Kjo asistencë dhe angazhimi në Kosovë është për të mbështetur zhvillimin ekonomik dhe të gjelbër në Kosovë. Kjo loj i ndimit financiare fokusohet në prioritetet vijuese për të kontribuar në një shoqëri multietnike stabile me një sistem të drejtësisë të përgjithshëm të llogaridhënies. Pastaj të shtojë kapacitetet e Kosovës për shfrytëzimin e njëjtë efikase të fondeve të IPAS dhe për të adresuar nevojat urgjente. E treta, për të ndihmuar tranzicionin në Kosovë drejt zvoglimit të emetimit të karbonit. Kjo gjithashtu ka të bëjë me përmirësimin mbledhjes e mbetjeve. Vejet e fundit është për të stabilizuar çështën ekonomike për gjitha komunitetet, gjithashtu edhe përmes edukimi gjithë përfshirë. Si gjithmonë, IPA 2022 programi pra, është bërë në bashkëpunim me qeverinë e Kosovës dhe përfituesit e tij, dhe dua të falenderoj zëvendës kryeministrin dhe ekipin e tij dhe qeverinë e Kosovës për bashkëpunim të mirë. Ne gjithashtu presim një ratifikim të shpejt të këtij dokumenti në kuvendin e Kosovës, si strategjik, si partner strategjik i Kosovës, me një tavë të qartë në BE. Jemi këtu për të mbështetur juve që këto fonde, të përfituesit të këtyre fondeve janë qytetarët e Republikës së Kosovës. Faleminderit shumë.